Një këngëtare si Alida Duka, a ka ndihmuar ndonjë artist që sot është i famshëm, por e ka harruar këtë ndihmën tënde? Nuk e mbaj mend. Unë jam njëri që instinktivisht ndihmoj shumë njerëz, e më vjen instinktivisht, edhe pse të gjithë më thon boll, se s'ke kohë për vetë, s'ke kohë të hash bukë. Më vjen automatikisht nesër për zorin instinktivisht. Por ata din tjetri apo jo, është diçka që nuk e vras shumë mendjen, gjithçka ma kthen Zoti. Zdua nuk e vras mendjen për diçka të tillë.